Edhe i kam bler televizor dhe madje, edhe madje, Fabio, ja kam bler televizorin të ri në Fier për mos i çuar televizorin nga televizorat që kisha në shtëpi. Edhe ja kam çuar në atë kohë Smart TV. Dhe ja kam bler të ri në Fier. Kam çarë gomën e X5-ës rrugës dhe kur jam sosur në Vlorë më tha: "Po unë kam 2 orë që të pres këtu", tha. Dhe shok Levis. Çava gomën, kam ikur në diskut, gomisteri e parë që qëndrova e bera, edhe erdha, o shok. Po unë pres ty 2 orë, tha. Edhe kam qenë me një djalë, po nga Vlora, Kumja, e përshëndes, se një nga ata çunat e shtu më ndjek tani. Edhe më tha mua: "Ti nuk je mirë", tha, punoj me atë në Islam këtu. "Ti nuk je mirë", tha, "o shok. Që është një ta piçke e semës vjen këtu", tha, "dhe këtu thotë kështu", tha, "je mirë ti", tha, mu? Po çuna, na bëni çik follow Ka thënë të tamam. 3000 veta, po kërkoj sinqer. Do na bëni çik follow të gjithë apo jo? Kam Bëni pak dëshmitar. Vetëm follow, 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 follow. Edhe një herë, Pas ka thënë shumë Na mirë. keni, se që na keni normalisht që s'keni si bëni më, po. E një na bëni shumë çik mirë, follow o të gjithë Gledis, që jemi ulur se po Please. qon tani. Jemi ulur tek ajo që bënte pizza poshtë, more diçka dhe i ke për në shtëpi. E më tha, "Ai, ti nuk je mirë", tha, e njeti shumë mirë atë djalin. Re ju komentu se nuk ulim na Klevisin, po bëjmë shaka, po ai merr i merr seriozisht edhe do të na ulën ne ndaj publikut, to që e kupton. O, Fabio, është një koment që thotë ty, o, as lloj ulje, vëlla, sepse Klevisit nuk e kemi fut as unë, as ti, as profesori këtu me bë dënime. Klevisi ka 5 E, vjet që mos, bën dënime, ore, o, vëlla. mos e fut me Ka ashtu. 5 vjet që bën dënime, o vëlla. Mos e fut Edhe me. kur ka ardhur këtu, ke fut me lojë me ne, ka ardhur vet, e ka thënë: "O vëlla, unë do luaj me dënime, ju do gjuni pikë." Në rregull, në rregull. Tani, ku është problemi? Ku e ulëm? Çaj Jo, ulëm? pra, po të them unë. Pa i bën kështu si fjala na nxjerr ne, kesh e bën burri mirë ai. Nuk ja bën mirë kështu për Zotin. Po, nese se populli e shikon, nuk është s'janë budallënj ore. Që nga më kuar për zhurmë. Edhe i thot mos e përmend televizorin. Kur e përmend televizorin? Se unë s'kam dëgjuar ndonjëherë ti ke përmend për televizor profesori përveç se sot. Përveç se sot live no, po dhe sot ja përmend ai veç ke aty. Hapi vet temën dhe vajti theu televizorin. Kur e ka përmend Nuk ja përmeni as sot burrësh, nuk ja përmeni. O babale, nuk ja përmeni për Zotin. Po se ka përmend asnjëherë, jo vetëm sot. Ai vetë ka thonë na për live, su as tu e dit, na nuk e kemi disht këtë gjë. Ai vetë ka thonë live që më ka ble profesori televizor. E do të jetë mirënjohës, jo kështu. Do të jetë mirënjohës o vëlla. Ai sa i gjujnë njerëzit, 10 euro, 15 euro, 20 euro. A bëri tani, e mori 30 k, 150 euro, o shok. A që vëlla, pak ça do, do miliarda lek, nuk ka miliarda lek, o shok. Dhe më prof, kush i merr 150 euro në ditë ndërtim apo një punë tjetër apo ka punë dhe sa sa dush, si merr askush më 150 euro në ditë. Ki për di orë i merr me ne më burr, po se kupton. Pastaj mërzitet. Ai quku dhe o vlla, ai mirë ka profesori, na shef ne 300 dollar. Ai po, janë nuk komshin të. A profe? Po profe. Inshallah nuk kanë kohë ata komshin e mi. Do Florian mi fundit, më vlla që do të flas për çfarë je. Të cili gjuni ju kupto kush ka një alla? A më keni pa gjuj vend tjetër përveç se ke Klevisi? Ti ke bë 2000 dita, unë kam bë 2000 dita, 4000 dita, 5000 dita, 6000 dita, 12000 dita, 10 milion dita, 7 milion dita. Mos ma të mbash llogarit mua se nuk kam ardhur këtu për të thënë ty që kam bërë, s'kam bërë, s'jam ankuar në herë. Edhe kur s'kam bërë fare s'jam ankuar në herë. Ju rrit Zoti të gjithëve që kam mbështet këtu, të gjithëve shqiptarët. Edhe ti që edhe komentove ke bërë 2000 dita. Në rregull, si kam kap në herë 2000 dita, po shpresoj me qëse the 2000 dita, shpresoj do Zoti madh i kap edhe në herë 2000 ditë. Si kam kap në herë, po inshallah i kap. 500 euro janë 50.000. Po pra i kështu mendon sikur ne e kemi nevojë, po nëse kemi nevojë më parë. Pa ne ai do bin live me 200 veta, 150 veta pa ne, më një më. Edhe ai gjysma TikTok, gjysma vetë shikuesit, ai ka bërë vlla. Ai gjysmave teleshikuesve të TikTokut ai u ka bërë blok. Jo, po thjesht nuk do të bëj një letër të vetë të dyve letër edhe aty përballë dhe aty me ato. Kështu që ju që bëni llogaritë të tjerë, mos e bëni xheloz se ç'a bën tjetri, se ç'a s'bën tjetri. Jeni zotit bëheni edhe vet. Unë nuk vetë shikoj se çfarë bën profesori, se çfarë bën Fabio, se çfarë bën tjetri dhe tjetri. Po gjithë bashkë.